friends, welcome back and happy Thursday, happy New Year 2026. And this is a first normally vlog in January 1st 2026. Kështu që pa humbur kohë, edhe po fillojmë këtë video. It's finished Vlogmas. This is a normally vlog in January. This is a first vlog in January, edhe unë jam këtu, është ora 12 mesditë, edhe today kemi veshtu për shkak se është festa, edhe kështu që këto, kështu që do mendoj ndoshta tomorrow and maybe today and maybe tomorrow vlog, e pastaj kemi me 3 January, it's full January, a full moon in January. Kështu që të shohim apo mundëm mi bo edhe për këto 2 ditë apo jo, dhe pastaj vazhdojmë të shohim largu. Të gjitha që kjo today, jem qu vonë, kena nejtë shumë vonë, edhe të këqyri hiq qëto pijama, me ndrejt qëto, me ndru qatë farë të këto, edhe po du qëto mi qitë mi lan washing, për shkak se shiko, i kom vesh. Mo, sa të bukura, fantastike, shumë të mira. Qëta është të kallëzoj? Okej, ja ku kam këtu çarapa kështu të bukura, të mira, fantastike, shiko se sa të bukura, me të bardhë, me të gjelbërt dhe këto piqes për mu la, ja ku janë pijama, trenerkat, edhe shtrati im. Today që ta kena me bo change, do ta hiki këto, do t'i hiki këto, edhe do ta bëjmë në normally këto, edhe të shohim si do t'ja bëjmë, kështu që që ato drita që atje, edhe qëto, maybe edhe qëto edhe today, e dhezim edhe e largojmë pastaj, edhe qëto do t'i largojmë, qëto e kemi largu, do të më shtim rena, qështu të me fillu diçka me bo change, edhe mi largu. Okay. Të shohim. Okay, today 1st January 2026, edhe I want to change këto tani, kjo ishte December, kurse kjo është e January, edhe pse është me snow, reindeer, shiko se sa e bukur është edhe këtu me snow, reindeer, është e kuqe, festive akoma in January. I change it. Shiko se sa e bukur tani, ja ku bë edhe kjo këtu, January. Shumë bukur, welcome January. Shiko se sa mirë. Tash jemi jashtë, shiko, është koha cold, por është e me kaltërt. Jemi në qytet dhe 1 January 2026. Ja, shiko, shiko, koha më bukur mirë, but it's cold, it's cold. Happy 2026. The moon now if me 1st January. Shiko se sa bukur po duket. Yeah. Dhe jena këtu tek uji. Jena të këshëtit dhe e pash moon atje. Edhe dishta mi u kallcu. Po, mja, më e bukur. Uji. Vjena koncert. kena koncert. Po, ka folën me Okej, ja ku e nxora e këto këtu, të cilën po du me largu qëto që do bëjnë këtu, edhe me vendos to në normally day kështu, edhe du me largu atje, edhe qëto po du me largu, për shkak se po du me bu normally dekor, qëto s'po di, dhe edhe qëto po du me vendosën qëtu, në normally dekor now, qëto qëtu, qështu, edhe qëto, nuk po di, qëto, hënën, mama mia, qështu, edhe të shohim, me pastru, clean, edhe s'po di, nuk po di qëtu, a kam diçka që, jo, qëtu janë krejt për Valentine's, qështu, okej, diçka greeny, s'po di qa me vendos aty, nalt, mama mia, s'po di, qëto qështu diçka, no, a mundem qëto qëtu, qëta me largu, qështët, Pastaj ato këtu, qatje, qëtu me diçka, qëtu po i heki, edhe kom i vendos një herë për një herë qëtu, edhe këto mi largu, mi hekën, qështu, okej, qëta peshti qëtu, edhe qëtu po i largoj, dhe po bëj normal dekor, qëtu pi vendosi krejt, okej, edhe këto po e lo qështu, qëto po e largoj qëtu një herë, edhe qështu të shka, qëto po e pastroj një herë, qëto po e vendos qëtu, qëto rrinë kjo, edhe qëto po e bëj clean. Okej, shiko, shiko si u bë, tani këtu u bë gjithçka normally in January time, shiko, e rregullova këto dhe kjo është kështu, këtu, e vendosa këto këtu normally, edhe shiko, jemi kthy në normally back këtu, edhe kam vendos këto këtu, kështut, me këto, rrethin, edhe vetëm qëta e kam vendos këtu, shiko se sa bukur, edhe i kemi mrapa këto kështu, qëtu e vendosa qështu tani, qirion dhe ja ku e kemi edhe mbulesën normally. Dhe ja ku kemi kthy në normalitet tani. Këtu, këtu, qëtu, të cilët i largova ato, shumë bukur qështu, dhe qëtu, e vendosa qëtu. Oh, I want që tash të qëto me hekën, edhe nuk po di, I don't know me qëto, a me hek apo jo, kështu që mu kthy pastaj. Edhe qështut. Edhe këtu jemi kthy një kohë gjatë, e tani këtu mi largu edhe qëtu, për me lonë këto normale kështut dhe të shohim dal nga dal. Aynı takım grubu devam eder. Baştan için elimizden geleni yapacağız. Karşı takımda da farklı kulvarlarda izlediğimiz, dinlediğimiz isimler var. Onlara da sakatlıksız güzel bir sezon diliyorum. Teşekkür ederim. Vetëm si për afro pak mangat. Qysh e do shoqëria, flakle të kallet shpia. Tu në dhomë të ditës kemi filluar të kemi aromë, atmosferë të Valentine's Day. Shikoni, kemi këtu aroma zemra dhe ka filluar shumë bukur të duket. Valentine's Day. Valentine's Day. Kështu që ja ku i kemi edhe këtu, në tomorrow do t'ju tregoj. Kemi larguar, vetëm do të bëjmë change edhe këto. Edhe aromë e Valentine's Day. Kështu po fillojmë të bëjmë change dal nga dal edhe sot me të parin dhe po him në sezonin e dashurisë. Love season. In January, February dhe kështu që po e përfundojmë edhe sezonin e Christmas edhe New Year të festave. Unë jam këtu duke shiku filma edhe po shikoj filma këtu. Tani ka filma të mirë dhe vetëm po du me përfundu edhe vitën sot, tonight po du me përfundu këtu te bredhi, edhe pse do ta përfundojmë përsëri te bredhi, por pa kapelen e babatimit, kështu që edhe naj ditë do t'i bëjmë change edhe këtu dritat këtu, do t'i bëjmë me Valentine's Day, pink, edhe kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj vite që kemi përgatitur sot me First January. Gjithë ju që pëlqen videot e mia, bëni like, bëni subscribe për po të gjitha videot e mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow.